Kënë youtubera, kënë një gamera, mirë sërët në Gamecast TV, unë jo me të si jëmë qëtu me shukin kunder Gafit edhe Gjakomarin. Kunder Gafit. A thire të kënë Death Run. Death Run. A i dini regullat? Regullat i dim. Me në rogë neve jo. Zdo na, ti ki bëllë që mira, ka njerë duhet me ta rogë edhe ty, po. Niko, hadet ashtë që... Veç këto, klopka, i lëshojmë. Kur gjë tjetër? I të sem. Ha, falim derit. Po kjo kja e para bac ku t'ngulli unë e ty t'paren. Jena ngull bak. Se? Qysh me këtësina atje? E, hi një mranda në to, ej, në këtë shin, mranda. Po, që ashtu e më të jabu. Me hi mranda duhet, po. Kur del një ashtë projë mundet mi u prit i shka, ha? Po të va? Shuki. Aha. Foll. A këto me pagu dhe vro njerëza me foll. Ngoj edhe këtë në put. Unë jam... Në kozit. Si të gabojsh ti, unë e me njerë. Vec lej qëtu të që kjo lej njerë, heq më standin. Ska shumë sa të ujë. Vec lej njerë, hajde. Wow, wow. Po e ligasi. Qukuro është e. Ra poshtë njoni, ra. Ska më nevoj me arzit pluma për ty. Që e ti ra? Se gavrë është aty mërë, e gavrë. Gavrë është aty, nuk o birë aty, gavrë është. Gavrë, gavrë, jo birë. Po shkojnë na tash, vend tynve, e ata vend tonin. A ti tash na, jeni? Tash me që ku kime ik tash ti? Njejti në vend ku ike ti. Qa ty kime ro dhe ti ishë më stani. Pa kurra për ju nëzim jetën. Hajde, roke headshot direkt. Me bo me roke headshot qona edhe... Më sërgjoni e, më sërgjoni. Më sërgjoni. Isho pas pak në shumë parkeri. Qysh ku bra dhe kri? Qysh ku bra dhe kri? Qysh ku bra dhe kri? Vet n'govër bin tash. Shukja, po do me dek ti i parja une. Jo, ka dole, se me tek s'ka nevoj me tek. A dhe veç qëtë? Qero, rat, plesh! E ka lovën pas e sotin. Qështu ka lojt e unë dull qero. Ka dole. Mota! Rohet e! A së është e kap kjo? Ja, e shukje, hadë shukje, di unë e se i kom e investu milionat në ty, hadë shukje. Hadë shukje. Unë jo me të shukje. Shanta, shanta s'ka. Po jeni kështu të nejt. Në krysh, një stopi flipë se kipi me e, një pa qenë. Ja, në tonë në kjeta. O, e kryvi, valla. Shie, ba. Kjo është shoki, kjo me mu. Gafur, një nëzirë e tjetë. Kadore, kadore më shumë bëtë. Qërë pak nëjtë, më shumë bëtë një kjo që i përmbi. Prejt, gafur, gafur, prejt. Aj, aj, gafur, tash prejt. Bravo, rukë. O my god, shukë ju në prisonë që t'jëmë fanë sëtë. E lo gafin, nuk jo më zgabohet që tu në ceva më mërzu se t'i shupljokë. Ja. Ha, rëjshë t'i e gjeni shleperë. Ju këtë bjen dele atë rrimës. O t'i kime, kime ecë, t'i kime ecë. Dush, dush, t'u ka vëmën, e përpëru. Minë që t'i shbej. Bravo, shukëja. Bravo, Shukria! Thank you, muchachos! Ej, shumë është danger Shukin që t'oja. Valla Shukin që t'lejnë pas mirë t'i pelunin. Po dhe, shumë është danger. Unë s'kom nerva këtu, unë e het, unë kom qef me het. Rëjt ashtë, a di shka po njupi aeroplanit edhe shkoj të taj edhe mytmi. Du në kryn që do ti. Që njeri? Kukwe, E kryt i e, qarë fakë shokin njeri. Koku! Kërë më pa! A, bërë shukë ti më su gota, mujte me qërë pak të nejtë më rëburë! Ta shmej si këthe direkt të fansi gafit. Zoha pa shërëpi. Pej ta shkëshim. Sa pa një dhe këmë rohe. Ma ushë se kopi. Ta këmë rru që atë limuzin kështu, a? Me të prejne. Sëm këmë bytë ti me kef. Jo me kef, kur shkëm bytë? Këmë rëzi. Ma ushë si sëm ka kopë edhe më shku më kjaf. Ja, po, po, kjerët ka ra. Kjerët ka ra. Po, valla. Ta ka zonë rrugën edhe. E këshirë një nesër në video. He. Bash po kom qef me dit qifti Algasit edhe qifti Gafit qa dojnë me bosh tu. E, mërë gjash, ta është ka zërë ti. Do është mu konë shukki me kalu ti këto. Shukki. Mos e kom gaz, shkoj me njerë dhe e kaloj. Shukki o ndryshë sekret. Ma ndryshë sekret. Hade mos, që, që, mos, lej i prepur, lej i dhe, që. Që ku zonë e? Që e vetër zotë. Po zonë andirë, dasaj. Lej gafin qëtu, lej, lej, ishë më standin për gafin, s'ka, ishë më standin, që. Oh!
Unë e përjapoj ma ndryshe se krejt për pukon. Se beno në qështu, a i... Migo, a da që ko, luaj 4 ronde. Mos të agjikoni që të luaj, ju neve se e kini poja dhe veqe o zërë qëtu. Plus, qka është qëtu, zdi a e kini vrejt ju, qka është e fokusu me pak me bomi livrit majtë asaj po shkon 2-3 hapa. Ose djetë asaj po shkon 2-3 hapa, nuk është njejtë si kur mbrun kur hes njeri. Ishtë nuk o njejtë. Si të plej pak majtë asaj... Ose tu të pisht pisht njel, diku ta shëtuken. Në është ar ajde s'fangin. Qërmi flokt mu ka bombrite po bojt gjokera. Qësia gjokeri. Uj ku qima në ndron, zanotin kur se aron. U kikime në ndron. O gafi. Ma bre bukur bre mos u god ash dobre. Ajde se shukrin t'ashe zojn pjeck na. Qfar sa lote ka boj. A dhe me si shkaj duprit. Qëre pshre. Ta preki kohu pak që aty. Mo. Kina bja bëjt fuck you. A mos rrash? Kina bja bëjt fuck you. A e shrove qatë kjerë? Qërë e shumë ishtu a ka hongër? Jo, be aligat. Shruki! Ate, prit kalom qatë ora, mëne. Ha? A po vish? Qikut vjen me të si, qërëni? Ndallu. Kus bu guzoj me prek, as majtas, as djatas bu guzoj me prek. Ate pak qëtu. Pip mëne? Mërë tak. Hajde me të si. Shkoha une, për ty se di. Haj, shysh po kalon mor lok. Par na fatlije. Ade, tre. E on kër shuki? Aha, desër. Ka përse? Ha! Ka përse va? U gëzova, he ke mërë qatë thik pidore tje e nëreti. Ka furë më sugut. Shuki, prite më gjanë më benim. E on kër. Ja. Fal shuki, a si po ave ceva ta? Fal po. Kalon qëtu surprise. Surprise e ka vo. Ma u si sot un bobe djem, vallaj. Skoter. A dhe meci, ku për shkesh? O s'ki kur gjoma aty meci, s'ki kur gjoma aty meci. Shkosht, dirisht. Pse që u bo për bur? Unë e tja pur dhe atë që drejt. Nisu, hajt. A jeni të më qyrë? Hece, sune të të qyrë. Na! Shkosht, ta për kiku më bak. Mo se me bu me mytë gjerë fitore. Edhe një herë me bo me bo qashtu ku me t'pyti. Bën edhe ti, s'kom qka me t'bo, bën edhe ti. Po a, ajt ka të dhej. Këce aty lirisht, se sen së t'bo naj kamioni, këce. Po veç posht mundet me mbo. Jo, rriq aty tje dhe u kry puna. E. O. Që aty? E zoni. A, e zoni shtunden. A, dhe po shkoj shuki, këto na une ku e më t'u kalume, t'u është e kalume. Jo. Shuki pëse s'pole? Ani tha është e kalume, ku e kalume është e kalume. Jo, nuk tash ashtu, ku po kaloj unë për shukin është e kalume. Se e ka kalu këto, a e kuptove tash zemër? Aha. Gabur, që tash për jopim dureqin fillin. E qka u bo aty, o dufshë me këcy, me ka përcy ato, a? Jo, dush me prit, a i kërset edhe mbas te vazhdesh. Kush mor vlo kërsit ju në rash të tok? Le gafin. A dhe leka, qa do me buga? A ki nej style ti me reklamu kështu si kur une që i reklamu? Me njerë, prish vetëm pak, qëta është t'kallë dhe? Hajt, hajt. Që t'ashtë kur e merë ato, nje. Ato, ku është? Kusht shoj be? Kështë e o t'u i lypë. E lypë, prish me cim, prish. Qëta është t'kallë dhe, ta bëjesh surprize. Qërë kjo Elgas, më së ngurë se du me të këshyrë që shpo dek. Rej prit e gafin që ty. Jo, veç edhe pak, o në shtoj. Hajt, kalo që ato edhe pejtë. A po më këqyri shmeci? Prit, se dhe më të e këqyri Elgasin që o ka do me marrë kjo flutra jo. Turbina, hajde, mere. Hajde Elgas, hajde për ma shpojt më mi të e vetit së mëmi me prit kështu. A jetë më këqyri meci? Prit për se dhe më të e këqyri Elgasin. Jo, o në. A jetë e prit gafina, qka jetë po? A jetë e prit, as jetë e prit? Lezore! Ku mu blokuhu t'i shka? Qërë mërë njerin? Ra po mdoket. Jo, mërë që t'i është. U gliqirat. Ra. Dull. E, ku mprek shiftin, spacein, të tërlun, t'u prek për erim, m'ka qit t'i shka pilos. I shala ku m'ka ljumër, zët i shala m'ka ljumër. Gafi. Nje. O! O qenef, o qenef. Ti mu ma boqës t'ua. Futu ba shvejt. Prit një talgosi që ta. Prit një së t'i shakopi. Qështë ka kopë batë, në fëtyrë t'ka kopë. E mërë. A to me makësit? E u me që gjithë qef. A ne atë që porikë të ma.
Aton. Me gjithë qef. Le, le, le tash. Mos ma kre tash. Ta këtë ato të uknaq ato, të kesh. Ja, ja, mos ma kre. A, ta të njëm. U, ku kë? E, shumë një muaj, gjolla dhe. Jonel, bërë, bërë. Jonel. Mo, push tak. Krash. Pra, vetra. O, nguta, mos pëm qënë ti pasha zote o nguta. Po loja, s'pene se këm pas me të gjuj. Po, pëse stoj shumë bërë. Po, shumë është në jetë. Se? Krash. Qysh krash? Qiti. Se? Me ti këshyre, këshyre profit. Hate profit. E këm prek të tërlirë shiklin. Këshyre profit. Që, që rë njeri, vla. Këtë faq, ko që këtë duks që e ko vesh këtë. Këshyre me ti profit, këshyre. Hajt. Këshyre profit, këshyre. A të shuk ishka e mbet aty. Po s'po mhet. Rrëj se ceva t'i ki. Këshyre profit me ti. Lëshraja cevat, lëshraja qëto se dhej që tu ka kalu, lëshraja cevat. Po po. Lëshraja dhe? Qëtash dhe alëqoj? A dhe alëqoj? Qëtash me njerë? Ajde se ka do me ti shu, hajt. Nga mëre? Ka vërë vetë, në pashë vetë muar. A që që t'ka gjujt e lë ty e? E, e që ka jo në këto poshë të pika t'kallë tërta? Në ma pisho. Që për e ka do në? Ti rregjete. Ausin. Ausin. Kurë, shuk. Ai, ne gafi. Po sa më do pis. Jo, ja, ja, nuk më se pak parë u tuta dhe unë nguta edhe kceva burr. A se kum pas merret me kshu. E po s'pa ça di unë burr. A ai besohet armikit pas zotë. Ha? Ja. Ja, hajde tash. A du t'ma qip guen mo? A i me gjithë qef. A i sigur? A i ha. Ade bashkë du më. Qëre, për mos më bërë si jëm human, s'po t'nimoj që shev, ceva që alëshove pak pare shukit, po t'il shëj. Që, t'il shova. Qërte më në njerë, becik, qërte më në njerë? Ku je? Hajtar. Falem deri, që shumë. Ka, ja, shukit kjo. Gishtin. Mare, mut, mare. Kavur, a ta putin gishtina? Nuk ko fer kjo, qërë. Mare qen, mare qen, mare koli. Nuk ko, qërë, nuk ko fer kjo. Ja paskin put gishtin. Gafi, që to pare 10.000 që i kom fitu, së na jepi. Pak pare. Pe, s'ko vera. Kur kom me ardhë, në prejzren kom i t'je. Kaj i t'i nxje. Pa të shkojmë, umurem vesh pak. Me fol me ta shuki se që e vrava unë e gafin ma heret u ka ma lyp që t'kjer po pak i kom vrava mbas po s'ko dërt ishova se shë e t'ja parkirova t'i qëtu kjerin edhe dalim mshetja, mshetja e pse ty po t'lyp se di unë e nashta qëja puta atë gishtin qërë gishtik i këta parkirova t'i kjerin ma mirë parkirova i që e kam cilë e shbur anë posht. Unë pështë të këtë një ardhë. Arë poshtë. Ule, ule, ule. E ke. Ka dole, ka dole mund dhe mu marrë vesh nga krejtë. Që tu shkohë problemi. Qyre, si tonë, 3, 2, 1, ule një armë. 3, 2, 1. Qashtu. Ku jeti pashtë që më lëndove të dytë, ku jeni ju? Që, ku jeni a burë, qyre gafi, une ku mboha i gare, s'ku mdosh me pas punë, kur farë punë me ty burë. Mu, hiqë se m'intereson, ti mu që m'tha që t'haraqin 10.000 dolar, që m'tha që t'kirin që tu le, që tu edhe... Qërë veç dhe më t'kazu, 70.000 euro më ka kushtu që kjur kjer pak e kon vrat, tash diku 15.000 euro bon me ndresh, hadë leja krejt, shumë dhe vërë për burë. Mas filozofo shumë, une ta marri këtë kjerin me njera dhe hesti. Po pse? Qashtu se m'ki plakos keq, m'ki lon me plak. Ka kur, me ki tjetër shka përbojmë. Nuk po mirë, ka dalim mos ngutem, ej, ka dalim mos ngutem, qëre. A ka mundësi une me taj aty që t'kjerë, për me më falë mu edhe këti jaronit ta? Me ty e krym me këtë kjerë, me tjetërin, ti, si ta marri këtë jenë, ti mush mu largu piktuit. Si t'largu është ti piktuit, une mina vesh edhe me këtë tjetërin. A jemi në regull? Ka dalim, ti meru vesh me këta burë, sa... Ka dalim, pse burë mundet mu kry kjo punë edhe ma mirë burë? Me ty e krymë me ci. Me këto se krymë kur qysh vëtëm krymë do të me tek. Kadole burë, kadole. Ma vrave shukin. Apo ecish? Kadole burë, qka të bonë, po ma vrave shukin. Me e shi sa t'i kinë ta. Po ma vrave burë. Së më intereson, fluturo. A muj me marë bile që t'kerë? Mere, so i njënë. Hajde, shumë e njëve.
merreni qatë kjerë dhe shkoni burë. Shpejt në kjerë, Algas. Shpejt në kjerë. Merreni edhe shkoni burë. Shi e mej. Tung. Oooo! Pasha Allah, stiki bom kaloni. Që është të qaj me dhe t'hak për jarorin. E mërë, mërë, a pep se a pep në myti e. E më shka ma mirë unë e gjallë jam. Kush u kam gjunë mërë burë? Bravo Meci, bravo, valla. Dikush u kam gjunë to. Se kom prit stiki bombin, a. Që e ke plenu me parkur lule. Dikush u ka gjunë të në pubën e. A e mërë burë. Më s'pa mërë ta shukin. Ehe. E, peace jena brother, ha? Peace out. E, peace out. Qërë Algasi mos së ka indjet zoni, jo këm shumë forë që tu, ha? Na ke shumë e... Bravo, se këm prit me të një stiki bombin, ha? Ja, ja, le, le, prit për shkojmë ati. E qka të dhe tëna qka u bobur, hec typim ton kjer, hec. Hec Algas, ma Algas, ma se për qo. Po Algas, ma. Ma. Ma se sekundi është... Ma... E, prit marë burë. Sa herë. Prit një minutë. Qare, o petë mu ka prish ajo e. A di në ta aiming. Aha, tha se videoja mu ka prish. Ka lu i krytë u njëci. Ja, ja, videoja. Më s'falë shumë ti. Je i ri me folë shumë. E, ti e i rime folë shumë. A, të shukë i eqën. Kipa, beri edhe këta dy qenefa. A, deshte me mqunë a va. Po, jo ty, jo ty, jo ty. Oooo, krejt më hava shumë. Shuk, më mërmenje si u ka pëllqin që kemi do mësërë më shërë like, komen. Edhe, shqivit në arshme. Shqivit në arshme. Shqivit në arshme. Po që kini? Po që kini? Gafur! A nuk t'kapja, shi e me!